E papritur Facebook dhe Instagram mund të mbyllen në Europë, Arsyeja. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Giganti I teknologjisë me sa duket paralajmëroi se kontrolli rregullator I bllokut mbi transferimet transatlantike të të dhënave ndikon në aftësinë e tij për të ofruar reklama të synuara. Shërbimet e Facebook dhe Instagram në Evropë mund të duhet të mbyllen nëse kompania e tyre më, Meta, nuk mund të përpunoj, ruaj dhe transferoj të dhëna nga përdoruesit evropian në serverët me bazë në Serbia. Paralajmëroi giganti I teknologjisë. Një numër I mediave cituan dosjet e saj vjetore me komisionin e letrave me vlerë dhe shkëmbim të Serbia në raportimin e zhvillimit. Pika kryesore e pengimit për Meta është transferimet transatlantike të të dhënave, të cilat rregullohen nga një sër marrëveshjesh që kompania përdor si bazë ligjore për ruajtjen e të dhënave nga përdoruesit e BE-s në serverët e Serbia. Këto marrëveshje model janë aktualisht në shqyrtim ligjor dhe rregullator në Evropë dhe potencialisht mund të ndikojnë në aftësinë Meta për të ofruar shërbimet tona ose aftësinë tonë për të synuar reklamat.